Kemi të ftuar në studio kolegën ton Adelina Emini që së fundmi ka kryer një studim, pra postdoktorate në njëri nga universitetet e Floridës, edhe kemi ftuar për na treguar pak më shumë rreth kësaj përvoje dhe mundësisë bashkëpunimit me Universitetin e Kosovës, pra Universiteti i Floridës me Universitetin e Kosovës, që tashmë veç janë ato shkëndijat e para. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Adelina. Faleminderit pas në studio. Faleminderit, kënaqësi gjithmonë me qenë me juve dhe me emisionin e mëngjesit mjaft të shikuar. Po thuhet studentja para në këtë universitet, Florida State University, në një vizitë studimore, postdoktoratës. I bjen ashtu? Po. Ka qenë një rrugtim i gjatë deri në finalizimin edhe pranimin në atë universitet, sepse është top 20 universitetet në Irangum, si universitet më i mirë në Amerikë. Dhe sigurisht që numri i kandidatëve, i postdoktorandëve është shumë i limituar, duke pas parasysh që shumë shtetet e tjera, studentët e tjerë dhe më thënë aplikojnë. Unë kam punuar shumë fort edhe gjatë fazës të temës së doktoratës këtu në Universitetin e Prishtinës, por njëkohësisht edhe në projekt propozimin të cilin e kam punuar për Florida State University, mund të them, ka qenë një eksperiencë, është ndoshta nuk mund ta përshkruaj me fjalë, sepse rrugtimi deri te aty ka qenë i jashtëzakonshëm, me një këmbgulje, me një punë shumë të madhe me mentorën, por që kam pas fatin sepse mentorja ka qenë edhe ajo mjaft e entuziazmuar me e njoft një shtet të ri, duke pas parasysh jemi shteti i dytë më i ri në Evropë. Kështu që krejt këto gjatë rrugtimit, gjatë punës, duke munduar të rrëfej për shtetin tim të dashur, edhe ajo ka qenë mjaft e entuziazmuar që unë të shkoj atje. Kam pas fatin me taku shumë student të shumë vendeve të tjera, shumë profesor, pastaj kam pasur fatin po ashtu të ligjëroj në klas të cilat kanë qenë ndoshta me një numër 300-400 data të gjithë amerikanë dhe ndërkombëtarë ndoshta dhe të vendeve të tjera. Një përvojë e cila mund të them aq sa e kënaqshme, por edhe përgjeshme, sepse të dalësh dhe të prezantosh edhe të ligjërosh në një klasë të tillë është edhe një edhe në një gjuhë tjetër, është një sfidë e madhe në veti, por edhe një kënaqësi. Unë jam di shumë mirë përveç prezantimit të lëndëve të cilat isha aty, të rrëfej pak edhe për Kosovën, për kulturën, për historinë tonë, për gjitha sakrificat, dhe se të them të drejtën, kishte raste kur disa edhe e dinin ku është Kosova, po disa edhe nuk ishin ndoshta informacion se ku gjindet. Jam munduar që të përmbledh në secilin klas, në secilin prezantim edhe të tregoj pak edhe për vendin tonë. Mirë, po me qenë se është njëri nga një top 20 universitetet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qysh dëgjove dhe se zakonisht kur dikush më herët ka studiu të paktën mund të marrim pak nga informacionet, mënyrën e aplikimit, procesin e pranimit, pak për universitetin, qysh orientove pikrisht tek drejtën Universiteti i Floridës. Kam dëshirë të ulumtoj shumë dhe të marr pjesë në shumë konferenca dhe në shumë pranime të ndryshme të cilat organizojnë jashtë Kosovës. Unë kam aplikuar për Fulbright dhe është një program shumë prestigjios, i cili është i mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe e din shumë të tjerë se është dhe në atë fazë duhet ta kesh një mentor i cili duhet ta dërgoj ftesën dhe duhet të mbështes në rrugtim, kështu që aty ka filluar ajo shkëndija e parë me Universitetin e Floridës. Por, para prakisht, unë kam qenë e pranishme në një konferencë për Women Leadership Conference në Florida State, aty e kam takuar edhe dekanin Universitetit të Floridës, kolegjit të biznesit, ku kam dashur që para prakisht, para se unë të shkoj atje të bëj një marveshje që të kemë mundësi që edhe studentët nga Florida State University të vinë në Kosovë dhe të shojnë paka shumë para se unë të shkoj atje, ku edhe ja kam dalur me këtë, sepse vitin e kalum jam kam sjellur dhe më thënë 4 student, ka qenë hera e parë, ku edhe janë pozicionu në institucionet të ndryshme, kështu që pas asaj marveshje, sigurisht që
me erdi Murada dhe shkova unë atje, kështu që ata e morën pak një informacion nga Kosova dhe sigurisht që unë doan të jash zakonisht të kënaqur. Ju e dini që për të arritur një marveshje, për të arritur një dakordim e si që është Florida State University, nuk është edhe e lehtë, sepse kërkon punë, angazhim dhe kërkon po ashtu edhe shumë hulumtime për ata, sepse është vend i ri dhe vend të cilin nuk kanë pasur më herët përvoj. Fillimisht drejtorit i ka pëlqyer Kosova, i ka pëlqyer edhe si dinamik, si përqindje e madhe që përbëhet nga të rinj, edhe kam vendosur që prej vitit 2024 të jetë vit formal dhe që të sjellim programin ndërkombëtar në Kosovë. Programi të cilin e ke studiu atje? Po, programi që unë kam qenë, dhe me thonë, nuk do t'jenë ndoshta me pika varsi se si dakordohemi, janë këto fazat e ndoshta, unë them edhe të zhvillimit, edhe të dakordimit se si do të vazhdoj tutje. Pra, me ligjërues që vinë nga atje? Pa tjetër, edhe ligjërues, por edhe student. Por një kose është, unë dëshira ime më e madhe është që mos t'jem unë e vetëmja që isha atje, sepse kam dëshirë që edhe studentët tjerë të kenë mundësi, sepse është një mundësi e arzakonshme. Adelina, ne shumë diskutojmë për çështjen e nivelit të arsimor në Kosovë dhe ju patët rasin të shkoni atje, po besoj shini se në qëfar rrethana studiojnë studentit atje, qëfar metoda shpërdorin, mësim dhe nëse të ekshtu me radhë, qëfar përvoje more nga kjo eksperiencë? Unë e thashtë dhe në fillim që... Ishte 6 muaj, a që ndrejtë? 6 muaj. Të zonë për drejten, një eksperiencë e jashtëzakonshme, si që të këtë edhe ju ka një metodologi krejtësisht ndryshe. Ku jemi ne, saj përket? Është, unë vetë kam studiuar studimet themelore dhe master dhe doktoratur në Universitetin e Prishtinës. Nështë ta nuk do të kësha bë krahasimin në Universitetin e Prishtinës, sepse fatkeqësisht nuk është në një situatë të cilin do të donim të ishte, sepse... Kushdo që e ka provuar të jetë jashtë Kosovës në universitet, e posaqërisht në Amerikë që janë sistemin e kanë mjaftë të zhvilluar të edukimit, është nuk mund ta krahasoj. Me gjitha të, ajo që ka mund ndoshta të theksoj është sepse ka shumë që janë duke levizur, dhe më dhe shumë studentë dhe shumë ligjërues, shumë kandidatë të doktoraturës që po kanë mundësi të shkojnë dhe ato praktikat më të mira të universitetetve, si që është edhe Florida State Universitet dhe universitetet e tjera, të sjelin në Kosovë. Metodologjia, mënyra e punës, ambienti, resurset, në të cilat fare nuk e ki problem, dhe me tonë ki resurset jashtë zakonshme, për të punu një punem, vetëm aje ajo që punojnë, dhe me thonë, vetëm aje interesuar të punosh në një lamje dhe një fushë të caktuar, sepse ke resurse të pafundme. Ndërsa tek ne, unë e ka di dhe prej punimit tim të doktoratës, që unë e kam pasur vështërsi t'jashtëzakonshme të literaturës. Jam munduar të përkthej prejgjuhës angleze, pastaj me adaptu, me përshtat, me bo ulumtimin në gjuhën shqipe, që është jo e letë, sepse është punë e dyfisht. Ndërsa atje e kam vretur që ka një sistem mjaftë mirë, të ulumtimit, të punës, të ligjërimit, të metodologjisë, pastaj edhe kjo pjesa e, dhe më thënë, e ligjërimit në klasa, është një metodë krejtësisht ndryshe. Qërë metodë? Më atraktive, më inovative, pastaj interakcionit të cilin studentet e zhvillojnë me profesorin, sepse të ne është ende ajo... Profesori dhe studentet, ndonë. Ajo pikë që studenti është këtu dhe profesori është këtu, nuk duhet që ndraja të, sepse tek e fundit se cili student shkon për të studiuar dhe ka të drejtë edhe të pyes, edhe të komentoj, edhe nëse nuk din diçka ose nuk e thot ndonjë, nuk gjykohet, aty e kete më thënë një sistem të cilin shumë të hapër, shumë komunikativ, më ndej shumë punëtori, shumë takime, pastaj grupet të cilat i formojnë profesorët me student, dhe më thënë, është gjdo mundësi e cila neve nga ka munguar. Por është ka këto sfidat për gjatë studimeve në Kosovë, sfidat e shumë të aqyshe përmendit i për shambull që mungesa literaturës fillimisht, dërisa përkthehet e mandej për shtatet e shumë sfidat e tjera. Mandej ku shkoj me një universitet që i ka krit kushtet, duket ma lehet për mua adaptu? Sigurisht që po. Unë e kam, unë është tjera e parë që me ndojë ndryshë dhe me thënë gjithmonë, nuk e kam besuar të se të vizitosh një vend është ndryshë dhe të jetosh është ndryshë. Në këtë rast, mund të temë që e kam vrejtur këtë dalim, sepse
Un kam jetuar, dhe me thonë, un kam nda shtëpin me një kolege dhe ishte gjithë shka, dhe me thonë, nga un planifikimi, menaxhimi. Kjo, dhe me thonë, udhëtimi jashtë nuk është vetëm ndështëta në aspektin profesional ose personal. Dhe me thonë, është në shumë sfera, sepse unë për veti, asnjëherë nuk më ka rohë, dhe me thonë, me qenë në një shtëpi me diken me jetu. Dhe me thonë, kam jetuar, kam punuar dhe kam studiuar dhe kam jetuar me gjithë shtëpis, nuk kam jetuar vetë. Sfide madhe, sepse me u përshtat me ambientin, me u përshtat me kulturën, që është krejtësisht ndryshe prej kulturës tonë, pastaj përveç amerikanëve ke pas edhe shumë studentë të tjerë të cilat kanë qenë të kulturave tjera, e cila është edhe ajo një sfidë tjetër, sepse kur ti jesh në një ekip dhe ke në një gërshetim të kulturave, nuk është edhe lehtë sepse duhet të përshtatesh, por them të drejtën, unë muajin e parë kam pas ndoshta sfidë, edhe pse kam shkuar shumë herë unë atje edhe në vendet e tjera të Shtetit të Bashkuara të Amerikës, por e kam kuptuar që është ndryshe të jetosh, ndryshe të vizitosh, sepse janë sfidat krejtësisht ndryshe. E përmendat Adelina që është këtë ndryshe pra të me jetu me një vend edhe është këtë ndryshe me shku vetëm me studiu. Ju e keni fillimisht gjatë pandemisa, që ka qenë një pjesë e këti study tripi ka qenë online dhe ma ndetë ka ardhë mundësia për me shku. Po, sepse në fazën e kur ishte pandemia ishën edhe ato kufizimet e udhëtimit dhe kam shfrytzuar me mentorën time në përmjet rjetëve, do me thonë, Zoom meeting e Google meeting të cilat i kemi përdorur, po pastaj faza finale, faza përfundimit, sigurisht që është dashtë jetë fizikisht, dhe se sigurisht që është edhe shumë e mirë dhe shumë e me përshtatshme, sepse gjërat ishe ndryshe, pastaj ka roa dhe shumë tjem pjesëmarrëse në konferenca, në trajnimet të ndryshme të cilat janë organizuar në kuadër të Florida State University. Gjë që e cila e ka bërë dhe më interesante këtë studim, sepse jam munduar që në përmjet konferencave dhe trajnimeve të mendoj edhe për një studim tjetër, në të cilin dhe kemi filluar, dhe po shpresoj ajo do tjetë më vonë, por që gjithë këtyre muajve, unë jam munduar të abind edhe mentorën time që të aplikoj për mes Fulbright të vi në Kosovë, gjithë që e ka bërë, dhe jam shumë e lumëtur për këtë, sepse është bind që të vi edhe ajo, dhe në raundin e par e kam pranuar, por shpresoj që do tjetë deri në fond një përgjigje pozitive për te, dhe ajo të përjetoj njëjtë eksperiencën si kurse unë që isha atje në këtë studim se bashku me te. Ajo është nga Kina, por që ligjëran dhe jeton, punon në Florida State University dikun 30 vite. Okej, vetëm shumë shkurt, tishtë pak me ditë rreth përvojës së këtyre studentëve të cilët kanë qenë në Kosovë. Qëfar i rrako shtypjen? Kanë hezitu shumë edhe me se cilin student që kam diskutuar e teksova në film që nuk e dinin se ku është Kosova dhe sigurisht që preferencat e tyre Londra, Parisi, Holanda, Italia dhe Kosova as pak në listën e tyre, por me prezentimet dhe me ligjërimin që e kam bërë në shumë klasa, kam takuar shumë student. Të them të drejtë, ndoshta jo disa po qindra student. Dhe kam kaluar, dhe me thonë, unë jam zgju në 6 të mëngjezit dhe kam shku në shtëpi në orën 10 në mbrëmje. So që kishte net që edhe nuk kisha mundësi edhe me bo gjumin e mirë, duke u mundu që me e trasu këtë rrugën të cilën duhet të vini, sepse është vend i vogël, po vend edhe dinamik përbët nga një përqindje shumë e madhe të rinjëve, kështu që eksperiencen ata që kam pas vitin e kalum, ka qenë edhe një përparësi, sepse edhe ata kanë doa me studentët të tjerë, kanë kaluar mjaftë mirë, janë pozicionuar institucione shumë kredibile, dhe realisht në fund të fundit kam marrë një feedback nga ata që nuk e kanë menduar dhe nuk e kanë pritur se do të kalojnë aq mirë në vendin tonë. Mirë, që se vendi unë është vendi maj mirë në botë. Në vim pak me promovu, edhe mi ndrejsh pak kushtet brenda vendit. Êshtë, kemi edhe ne shumë hapsirë për me përmirësu, por përshpresoj që... Në tarë. Në tarë. Adelin, falimderi shumë, kemi jo blajmë të orës 8, kolegët edicionet informative në apresin. Në apresin, falimderi shumë, sukseset. Falimderi shumë.